Qytetarët e Kavajës, të mbështetur nga deputetët e grupit parlamentar demokrat, kanë protestuar për shëmbjen e monumentit të demokracisë në qendër të qytetit. Sipas tyre, ky akt i kryeministrit Edi Rama është një provokim i rëndë që i bëhet demokratëve dhe synon rilindjen e komunizmit. Në vitin 1990, Kavaja ishte pararoje e rrëzimit të komunizmit. Sot, sipas tyre, do të jetë sërish në vit parë të rrëzimit të kësaj qeverie. Kush mendon se na ka shëmbur simbolin? Kush mendon se na ka thyer shpirtin e ka shumë gabim? Qoftë ai Rama apo segmenti i tij, kudo që janë. Kush mendon se do të na shtyp shpirtin e ka gabim dhe do t'a paguaj të gjithë këtë revansh që i ka ndërmarë ndaj jo vetëm demokratëve, po ndaj gjithë qytetarëve shqiptarë. Ndërkohë një natë më parë për tunet ilvatare, kreu i bashkisë së Kavajës Elvis Roshi tha se gërmadhat që lan pas dy gishtat me projektin e ri për qendrën do të shndërrohen në Shatërvan, ndërsa për Ballti do të ngrihet një monument i ri madhështor që sipas tij nuk është parë në rruzullin tokësor. Do jetë një monument madhështor që nuk është parë në historinë e rruzit tokësor. Kemi menduar shumë variante, kemi patur një vit e gjysë kohë për të menduar dhe ideja më e bukur ishte që monumenti i demokracisë do të kalojë përballë që sot janë dy gishtat.